për të ndëruar kujtimin për dëshmojnë Rasim Krasniqin nga fshati Rosuje 5, i cili si 18 vjeçar kishte emigruar në Kroaci dhe ishte mobilizuar në radhe të ushtrisë kroate në luftën e Kroacisë kundër forcave okupatore serbe. Sot është organizuar akademi për kujtimore në Veçan. Trimi luftetar Rasim Krasniqi u dallua për heroizëm e trimërinë në këto betejë të ashpra. Ishte një ndër luftetarët më të dalluar të brigadës Kobak, deri në rënien e tij në gusht të vitit 1992. E prori i tij Stanko Primarac për Rasimin shprehet kështu: Rasimi ishte një trimi pashoq. Ai ishte i pari në të gjitha aksionet dhe betejat e brigadës të cilën e kanë komanduar. Për këtë shkak, thot se dëshmoi Rasim Krasniqi kishte marrë edhe Novkën Zogu, për të cilën gjë edhe brigada umrua me këtë emër. Për trimërinë dhe guximin e dëshmorit Rasim Krasniqi kanë folur personalitete të larta. Është një par i madh i përbashkët se shqiptarët dhe kroatë kanë qenë historikisht aleat dhe armiqin e përbashkët e kanë luftu bashkë. Po shumë e vërtet që përpjekjet për të përbërë Jugosllavinë filluan në Kroaci dhe në Kosovë, për lufta e përgjakshme natyrisht se filloi në vitin 1990 në shtetin kroat. Kur pjesa e saj ushtrie të Kroacisë ishin edhe djemtë tanë, bashkëtarët tanë, që edhe me jetën e tyre e dëshmuan që janë kundër një armiki përbashkët, siç ishte regjimi i Miloševićit. Njihovi životi nalaze se u temeljima Hrvatske države i mi smo im zbog toga trajno zahvalni. Ata janë të gdhenur në temelje të shtetit kroat dhe për atë jemi falendërues të mëdhej për kontributin e tyre dhe atë që dhanë më të shtetin jetën. Oni se u redovima Hrvatske vojske nisu našli slučajno, oni su bili izraz i volje albanskoga naroda za slobodom i nezavisnošću i njihove domovine i Republike Kosova. A ta nuk ishin rasisht aty, pa i populli shqiptar ishte gjithmonë, sepse e dishin njërin, edhe natyrisht që ata së bashku me ne u nënkuadruan dhe i luftuam ata që i luftuan atë kohë. Sot toka e shliruar e Kosovës, varezat e dëshmorëve të kombit në Vllazhan, heronë të kombit shqiptar dhe heronë të lirisë dhe të pavarësisë Kosovës, e presin e gjirin e tyre, herojnë e vlerave universale të lirisë, dëshmorin Rasim Krasniqi, dhe përjetësisht trimi dhe të pushojnë aty ku pushojnë trimat, herojnë dhe të pushojnë aty ku pushojnë heronit. Në këtë akademi kanë folur edhe i pari komunës Rasim Selmanaj, kryetari i veteranëve të Kroacisë Tom Kaçinari, general Esad Çallaku, në emër të shoqatave të dala nga lufta UÇK-s Prenë Marashi, ndërsa në emër të familjes të pranishmit i ka përshëndetur mbesa e dëshmorit Rasim Krasniqi, Ardiana Krasniqi. Më këtë rast, kryetari i komunës Rasim Selmanaj në shenjë miqësie në mes të shtetit kroat dhe të Kosovës ka ndarë mirënjohje të veçanta. Me mirënjohje janë ndëruar ministri kulturës në qeverinë kroate, zotëriu Zlatko Hasanbegović, kryetari i veteranëve të Kroacisë Tom Kaçinari dhe general Esad Çallaku. Dëshmori Rasim Krasniqi nga Rosuja e 5 ishte i varrosur në varrezat muslimane në Shiroki Breg në rajonin e Hercegovinës së Kroacisë. Ndërsa nga sot, me ndërimet e larta ushtarake, trupi dëshmorit Rasim Krasniqi nga Rosuja e 5 është varrosur në kompleksin memorial dëshmorëve të kombit në Vllazhan, aty ku prehen eshtrat e 85 dëshmorëve nga të gjitha trojet shqiptare të rënë altarin e lirisë.